Qeveria shqiptare ka firmosur një marrëveshje kredie me Bankën Botërore për sigurinë e digave. Kredia prej 21.6 milion dollarësh do të ndihmojë në rehabilitimin e 3 digave të kaskadës së Lumidrin. Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes së financimit shtesë, ministri I Financave Ridvan Bode tha se projekti sigurisë së digave synon të rrisë kapacitetin prodhues të energjisë elektrike, si dhe ndihmojë në mënjanimin e katastrofave në kaskadë. Projekti I sigurisë së digave është një projekt prioritar për sistemin elektroenergjetik pasi synon së pari të rrisë sigurinë e digave. Në ndërcentralet e kaskadës së lumit Drin dhe të lumit Mat, për të menjanuar çdo katastrofë të mundshme dhe së dyti përmes punimeve në këtë digat e kaskadës së ndërcentraleve të lumit Drin dhe Mat, synohet rritet kapaciteti prodhues. Edhe drejtoresha e Bankës Botërore Ksenia Levovski siguroi se financimi do të ndihmojë parandalimin e fatkeqësive për shkak të amortizimit të kaskadës së lumit Drin. Ky financim shtesë do të mundësoj zbatimin e suksesshëm të projektit origjinal, duke kontribuar në këtë mënyrë për sigurimin e hidrocentraleve kryesore në Shqipëri dhe duke ndihmuar në parandalimin e një fatkeqësie të mundshme nga një prishje e digës. Financimi shtesë do të plotësoj kredin origjinale prej 35.3 milion dollarësh mbi kaskadën e lumit Drin. Ndërkohë, huaja shtesë do të shërbej për rehabilitimin e ujë shkarkuesve në 3 digat e kaskadës së lumit Drin dhe rehabilitimin e hidrocentralit të Komanit. Ky projekt është financuar paralelisht nga Qeveria e Shqipërisë dhe Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim.